Me trajnerin e Vllaznisë kampione, Nikolin Leka, që duket se do të jetë përsëri kampione e Shqipërisë, sapo u kualifikuan në finale, duke eliminuar Apoloninë. Urime, profesor. Faleminderit. E vështirë përballë Apolonisë, sepse shifrat flasin për vështirësi. Shiko, na kishim përballë një ndër ekipet më të mira në Shqipëri, ishte Fieri, ashtu si ndeshjen e parë, edhe këtë ndeshje ato përballuan e mirë ekipin e Vllaznisë, megjithëse na treguam vlerat tona, kishim shumë raste me shënu si në Fier, po edhe në Shkodër, ju e patë vetë ndeshjen, i kishim na gjithçka në dorë, por futbolli ka këta, edhe mund të gabosh, pëson, por gjithçka ishin në kontrollin tonë. Unë jam i kënaqur me veprimet e vajzave në fushë, me lëvizjet që bane, me markimet kundër kundërshtarit në luftë për topin e parë, pra në përgjithësi jam i kënaqur për vajzat. Por kemi vazhdon prep ai defekti jon që te pjesa finalizimit jena duke vuajtur shumë, sepse krijojmë shumë raste dhe shënojmë shumë pa gola dhe kjo na penalizon në rezultat. Kurse për sa i përket lojës, na dominu me lojën, megjithëse thash kishim përballë ekipin e Fierit, që është ekipi në ekipet më të mira në Shqipëri. Të dielën finale ndaj Partizanit, e sigurt Vllaznia drejt titullit 12? Shiko, Gjergji, objektivi jon që në fillim të kampionatit, që në fillim, sa ka filluar kampionati, në fillim të sezonit, është fitimi i titullit kampion. Dhe na për këtë punë punojmë dhe normalisht që shkojmë për fitimin e titullit kampion. Na do t'ia lëmë fushë lojës, por pa diskutim që Vllaznia do të luftojnë 100% për me pru titullin kampion për Shkodër. Vllaznia është potente, kjo është dëshmi e qartë e lojës tuaj dhe e potencës në fushën e ballafaqimit me ekipet kundërshtare, por duhet ta pranojmë se ky sezon nuk ka folur tërësisht për një Vllazni absolute. Kemi parasysh humbjen në shtëpi me Gramshin, barazimin 1-1 në gjysmëfinale në Fier me Apolonin, por edhe sot në disavantazh fillimi i takimit dhe me vështirësi u mbyll takimi 3-2. Një pyetje që ja bëjmë zotit Matia, janë forcuar ekipet rivale apo ka ndoshta ndonjë rënje të Vllaznisë? Shiko, që janë forcu disa ekipe si Fieri, Partizani, Gramshi janë forcu, normalisht dhe ne na shërben, kampionati shqiptar i shërben forcimi i ekipeve tjera. Por të thash ma përpara, na prodhojmë lojë shumë, por finalizimin jena duke e pas shumë të dobët. Kështu që për këtu të çalojmë dhe për këtë të pjesa e finalizimit atëherë futin ekipe tjera sepse normalisht edhe na do gabojmë, se vajza janë, gabojnë dhe në vend si mu mbyll loja 3-4-0, shkon loja rezultati 1-0 dhe në fund një gabim i portieres në Fier ose në ndeshjen për 10 minuta me Gramshin të realizoi Gramshi dy gola, pra që kishim mundësi me mbyll lojën shumë më përpara. Por janë këta gabimet në finalizim që kena na dhe normalisht që kur humet shumë raste, rritet ekipi kundërshtar. Titulli 12 kampion për futbollin femra vjen në Shkodër përsëri nga Vllaznia? E thash ma përpara, objektivi jonë madhor është i fitimi i titullit kampion dhe për këtë punë je duke punuar dhe për këtë punë shkojmë të dilën në ku ta vendos federata ndeshjen. Suksese, profesor. Faleminderit për jush.